e prezentuan si një talent ambicios dhe shumë punëtor. Bayern Munich 2 kanë nënshkruar kontrat me futbolistin e kombëtare së Kosovës U21, Dion Berisha. Ishte vetë klubi bavarez që konfirmoi këtë lajm përmes rrjeteve sociale. Bile, drejtori sportivi FC Bayern Campus, Halil Altintop, tha fjalë të mëdha për sulmuesin Dardan. Dioni është talent ambicios dhe ka punuar me përkushtim të madh te ekipi i Augsburgut. Ai ka fituar tashmë përvojë në ligën rajonale dhe jemi shumë të kënaqur që ai tani më dëshiron të kapë majat në të ardhmen në futbollin profesionist. Dion Berisha pati debutuar me kombëtaren e Kosovës U15 në maj të vitit 2018 në ndeshje miqësore me Shqipërinë. 20 vjeçari, 86 ndeshje luajti me fanellën e Augsburgut me gjenerata të ndryshme. 28 herë u ka tundur portën kundërshtarëve, derisa ka dhuruar edhe 7 asistime për shokët e ekipit, kurse nga edicioni i ri, Berisha do të luaj për Bayernin 2 me trener Holga Sajc, që bën gara në ligën rajonale.